Për shëndetje shikues të dashur të televizionit D, jemi me emisionin në për terene sportive, ku tëftuar janë Muhamed Ragusha dhe Arber Loja. Me tëftuar e tanë, sonte do të bisedojmë për futbol kryesisht, do të bisedojmë për Superligën e Kosovës në futbol, si dhe për futbolin ndërkombëtar. Mirë se erdhe fillimisht Muhamed. Faleminderit shumë për ftesën, të uroj punë mbarë dhe sukses aty. Faleminderit shumë, mirë se erdhe Arber. Mirë se gjeta, urime dhe po shpresoj që të shkojmë mbarë. Faleminderit. Faleminderit shumë, është kënaqësi ti kemi këta mysafir të dashur shikues. Por fillimisht do të flasim për Superligën e Kosovës në futboll, do ta ndjekim një kronikë e më pas kthehemi për bisedën në studio. Xhiroja 23 e Superligës sonë në futboll përfundoi në javën që lan pas. Lider në tabel mbetet edhe Mtutje Ballkani që të shtunën në poshtë në Udhtim 2-1 Dukazinin. Në aksionin e parë të ndeshjes meriton Korenica shënoi për 0-1. Ndërsa hapësin për 2-0 e shtoj Nazmi Gripshi. Golin e vetëm për Dukazinin e shënoj Rugova 3 minuta para se të përfundante koha e regullt. Fitore si mysafir realizoj edhe Lapi që në poshti Feroniklin 74 në Udhtim 1-0. Golin e 3 pikave të rëndësishme në garën për titull për Lapianat e shënoj golçënuesi kryesor i tyre Muhamet Hyseni, i cili tashmë numron 17 gola në 13 parasitje në Superligë. E për befasin e madhe të kësa jave u përkujdes Fush Kosova e cila i shkaktoj humbje dritës në stadiumi Sami Kelmendi në Lipjan me rezultatin 1-0. Edhe për kundër shumë rasteve që pati gjatë ndeshjes drita, nuk e gjeti dot golin, derisa atë e gjetën pampurët të cilët shënuan 1-0 në minutën e 87 për mes Sinan Sinanovic. E një parasitje tjetër e shkullqyshme Drilon Hazrolajt, që shënoj hetrek për Malishevën, ishte rëndësishme për këtë ekip, që fitoi 3-2 në Udhtim kundër Zilanit. Hazrollaj shkëlqeu vërtet në këtë ndeshje, duke qenë edhe ylli i javës, pasi që realizoi 3 herë, derisa për Zilanin shënuan Senad Jerovic dhe Kushtrim Shabani. Prishtina shënoi fitore ndaj Liris 3-1, duke i dhënë fund seris prej 3 ndeshjeve pa fitore në kampionat. Për kryeqytetasit, golin e parë shënoi Ardian Muja, më pas realizuan Kreshnik Uka dhe Leotrim Kryeziu. Derisa për Prizrenasit, golin e vetëm e shënoi Aldi Gjumsi. Ballkani prin në kampionat me 48 pik, Lapi ka 47 në vendin e dytë, ndërsa Drita e përmbyll top 3-shën me 43 pik. Tabela vazhdon me Malishevën që ka 41 pik, Prishtinën 34, derisa në vendin e 6 është Dukazini, më pas janë Feronikeli, Gjiliani e në dy vendet e fundit, Fush Kosova dhe Liria. Rikthehemi në studio, pra pam se çfarë ndodhi në Superligë në xhirën e 23, Muhamet, te fitoria është kthyer Ballkani pas një periudhe që nuk e pati të mirë në poshtë Dukazini në Udhtim, po ashtu edhe Lapi fitoi pikë të rëndësishme dhe është në luftë për titull skuadra e Tahir Batatinës, derisa Drita ka ngjesur. Por do ta nisim me Ballkanin. Po Dukazini Ballkani, një ndeshje e mirë, kemi prit ndoshta pak më fort luaj Dukazini, po sigurisht se e kemi dëgjuar edhe deklaratat e trajnerit Armen Dallku, që ata janë më shumë të fokusuar tashmë në Kupën të Kosovës, ku nëpërmjet saj mëtojnë dalin në Evropë, edhe sigurisht se do të thotë motivi më i lartë aty është. E dim që disa lojtarë janë pushu, do të thotë edhe për këndeshje, po edhe për aksoj ndeshje me Dritën nuk kanë qenë do të thotë në formacionin bazë, kështu që e kemi po që dëshira apo edhe motivi apo objektivi më mirë më thonë, i tyre është Kupa. Edhe kemi po që nuk kam performuar në mënyrën më të mirë, këtë ndoshta e ka shfrytzu më së miri tashmë Ballkani, edhe pse Ballkani në kohëve të fundit ka kalu një krizë të rezultateve, ndoshta jo të lojës, jo edhe shumë të lojës, edhe pse edhe loja pak ka rëmje, po sigurisht se ka pas të thotë një krizë të rezultateve që unë mendoj që është menaxhu mirë,
pse po e the mirë, pasi e kanë rujt vendin e parë. Që se rujt vendin e parë, atëherë është mirë prapë. Po të kishim e qenë vendin e 3-4, atëherë kishim e qenë pak më ndryshe. Kështu që e kemi po një Balkan në këndeshje pak më motivues, edhe kanë ardhjet e fitoria, ndoshta jo në njërë më të letë, edhe pse me ato, do thot, me ata lojtarë rezervist që kanë qenë më shumë, që ka dhonë mundësia tek Dugagjini, po sigurisht se edhe po të kishim e qenë lojtarë të kryesor, përsëri Dugagjini do ta kishte pas vështirë ta ndalë një Balkan që po më tonë edhe po mundohet që sa më shpejt vitit e rezultatet, pasi e dim që kontingjenti cilësia nuk mungon tek ai ekip, tash me dim që edhe trejneri ka marrë një kontratë të re, kështu që aty do të rifillon përsëri gjithçka, mund të themi ndoshta prej fillimit edhe do ta shohim një Balkan të frekshëm, unë mendoj që Balkani ka shumë potencial edhe ata do të jenë që do ta thojnë mendoj fjalën e fundit. Pikërisht më ndërlidh te kontrata e re e trajnerit Doja, u përfol shumë që ai mund të largohej pas rezultateve të dobta, mirë po doli që ai e vazhdoi kontratën deri në 2026 dhe menjëherë Ballkani fitoi 3 pikë. Po, ishte mendoj një veprim shumë i mirë i bordit klubit dhe Ilir Doja ka meritu t'i japet besimi i tillë, të japet ajo mbështetja të cilën e kishte nevojë në një krizë rezultatesh kryetrajneri. Dhe kur klubi jep një kontratë të re, është edhe përqenon një mesazh brenda të tërë futbolistët që ne do të vazhdojmë këtë, e pëlqyet apo jo, ju duhet të jeni bashkë dhe të tentohet të shkojmë pas ideve të trajnerit dhe ide të cilat kanë sjellë rezultate kulminante jo vetëm në Kosovë, por kemi parë Ballkanin të prezentohet shumë bindshëm edhe në garat evropiane. Prandaj mendoj që një vendim i tillë i klubit të Ballkanit ka qenë një vendim i jashtëzakonshëm, po shpresoj që janë konsultuar me dikën shumë le të themi që ka ditur ti këshilloj si duhet, pasi vendime të tilla rralli kemi parë në Kosovë, apo jo. Zakonisht në rezultatet gabuara, apo nëse mund të shprehemi të arifrazoj në rezultatet dobëta i pari që ikin është trajneri, dhe Ballkani e ndryshoj këtë mendësi dhe duhet duar të rëkitet për atë vendim. A është kjo një frymërim futbol në Kosovës që po jepët një apsin trenerit, edhe pse unë mendoj që po. Doja e ka meritu një mundësi edhe një kontratë? Këto rezultate i përmenda që shmarët, dhe të të jenë krizë të rezultateve, po prapa ta kanë qenë vendin e parë, dhe të nuk mund me fajsu 100% vetëm trenerin, pasi ndryshimet që mbu në ekip, të kletar, largimi, dhe të shqitja e letarve, gjithmonë s'jelë dhe problemet të ekipa që mbet. Edhe pse kanë mo letar shumë cilësor, po nuk mund bëhet komponimi shumë shpejt i ekipës. E kemi rikthimin e Korenicës, po duhet ta marrim si bazë. Rikthim me gol. Rikthim me gol, po sigurisht se nuk mund të jetë në atë formën më të mirë të mundshme dhe të komponohet më një herë, edhe pse ka qenë pjesë e saj ndoshta para një viti gjysë dy, nuk i ka më shumë çështë largu. Jo, 6 muaj, po. Apo 6 muaj, po. Për 6 muaj më një herë i ka jetë të taj komponimi, pasi edhe tek ekipi i Ballkanit kemi shumë risi, kemi shumë lojtarë të ri. Kështu që do t'ju duhet ko edhe sigurisht se do të vijë ai Ballkani që ne e njohim edhe në kretë nëpërmjet punës, ides edhe strategjisë trajnerit, që unë me të vërtetë mendoj që është e qelluar, apo do të kishte më qenë edhe unë mendoj që do të kishte më qenë më kat nëse do të kishte prish marrveshja për të ardhmen me Ilir Dajën. Pasi e dim që Ilir Daja jo vetëm për Ballkanin, që e ka bënë një punë të jashtëzakonshme, po ka sjell risi që e the edhe ti tek futbolli i Kosovës, të të kasil, taktika, skema, shumë ndryshme që ndoshta edhe rol herë kemi po, pastaj edhe në Evropë e ka prezentu Ballkanin, po edhe gjithë Kosovën, apo futbolin e Kosovës, mirë, matë mirë të mëndshme, shtu që një trener i tillë po të kishte më largu, atër do të kishte me qenë më katë edhe për gjithë futbolin e Kosovës, jo vetëm për Ballkanin. Pikërisht pra është vlerë shtuar Ilir Doja për futbolin tonë, e mirë që po kemi ne edhe lojtarë që po dalin në Evropë, shumë lojtarë të Ballkanit që kanë dalë jashtë, për tash rasti Korenicës që është rikthyer edhe u kthye me gol. Si e mendon, a mund të vazhdoj Ballkani edhe më tutje të jetë pretendenti kryesor pasi që shumë afër i ka llapin edhe dritën? Vazhdon të mbetet pretendenti, por pa dyshim që ekipi është i cunguar. Nëse le të themi boshti i skuadrës ka arritur ndoshta të mbahet pjesërisht, jo krejtësisht, kjo automatikisht detyron trajnerin që të mendoj ide të reja dhe të implementoj ide të reja me potencialin dhe grupin të cilin e ka, dhe që ka lojtarë të cilin ndoshta nuk do të mund të bëjnë një punë si që ka bërë Korenica, apo le të themi super sulmues si Rahmani. Dhe të gjitha këto detaje e bëjnë trajnerin
ketë më tepër kokçarje dhe le të themi ashtu komponimi me lojtarët të cilët do të integrohen në pozicionet të cilat kanë lënë vendet bosh lojtarë të shitur, don kohë, don gjithashtu edhe pak le të themi ashtu jo vetëm durim, po të japet një e drejtë trajnerit që edhe të eksperimentojë derisa të vite. Apo po ndërlidha këtë te integrimi i lojtarëve apo edhe rikthimi i lojtarëve siç është Korenica, ju kujtohet Doku kur ka ardhur prej Slovenisë, më duket, apo prej Kroacisë, po, që është erdhi te Ballkani, ju kujtohet 6 muaj të parë nuk e kemi pa. Po. Edhe mundësi me luj ka dhon pak. Një lojtar i jashtëzakonshëm, një lojtar që ikun nga Kosova për do të thotë shkëlqimin e tij. Shkëlqeu, shkoi në Kroaci, bori në kontrat, nuk pat mundësi atje të luajë, do të thotë hapësirë nuk ju dha. Erdhi në Kosovë, po dikun 6 muaj ditë nuk e kemi pa. Po pas 6 muajve e pa një lojtar të jashtëzakonshëm që më duket për 6 muaj ditë arriti të shënojë dikun 22 gola. Edhe u bë hero i futbollit kosovar. Edhe pej asaj, do të thotë përsëri arritet të fitoj kontrat 3. Kështu që po ripërsëris ato që thash më herët, integrimi i lojtarëve 3 apo dhe rikthimi i lojtarëve, ish lojtarëve kërkon shumë kohë edhe hapësirë. Edhe këto din me bua mas miri treneri Lirdoja, pas e din përvojën e tina edhe eksperiencat e tina që i ka pos të kaluarën, unë mendoj që shumë shpejt, që se një treneri tjetër do t'i këshme ndasht 3-6 muaj ditë, këtina unë besoj që pak më pak do t'i duen, pasi që përmendje dhe orbi, bua është inkurizur, lojtarët kryesor, që kanë qenë janë, edhe këta tjerë që vinë, shumë shpejt integruan edhe do të vijë ditë ajo luja që dëshiron, taktika që e më tën treneri, apo dhe strategia që bëhet për kundështore në rrallë. Është tash edhe Lindone Mërlau, që është këthyër nga lëndimin e lojtar, mjafti mirë cilësor se lujtë edhe për Kosovën, po si duket këtë problem, tri komponimi, si ta them të ekipit, nuk e ka lapi me Tahir Batatinën që po me rezultate të pozitive dhe edhe këtë ja fitoj kundër një kundërshtarë të vështirë si Feronikli. E kanë litarin ma në formë Super League, Muhammed Hyseni. Muhammed Hyseni. I cili për bën me të vërtet lojra fantastike, është një litar me eksplozivitet hatashëm, nga i cili nuk pritet vetëm, le themi, rezultate pozitive të lapit, po pritet që ta shohim edhe me fanillën e Kosovës. Prandaj... Se shumë pozitive, kur po flasim për lojtarë tonë Super Ligës dhe po i shohim si futbolist potencial të fanillës kombëtarës tonë. Po, ndërtasht edhe Emrullah, dhe i pam të dy, patën mundësit e dëshmuan vetën, edhe që të dy janë shumë të rëndësishëm, jo vetëm për skuadrat e veta, por tërë, e themi, imazhin dhe elitizimin e vërtet futbolit Kosovës. Dhe me emrat të tilë, të cilët kanë edhe dukje profesionale, luajnë shumë mirë, nëse i shikon ata, të japet me të vërtet shpresa që futbolit Kosovës është në një, dhe themi rrugë të mbarë të zhvillimit dhe të mbritjes në një, dhe themi, stad tjetër të futbolit. Pa tjetër që është, po... Po du mundu lidhë të Lindën e Mërlau, ju ndeshin e fundit, para ndeshjes fundit të tëtë kanë lunë si vendas, mduket me Gjilanin, mduket, së jam i sigurt, kur ka hyrë, besoni që mu ka rëqetë trupi për ikzimit që ardhë, është rikthyer lojtar, edhe besoni që fokusin më të madh, nuk e kam pas, po, nuk e kam pas fokusin të loja, sa e kam pas fokusin të aj, apo shkon mirë, apo vrapon mirë, a ju ka heka e frika që mas një lëndime që gjitha her i shfaqet se cilit lojtar, e unë e por që a lojtar e kish morë vetën dhe tëtë rikuperimin e ka pas total, edhe po shpresoj që a lojtar të vazhdoj, ndoshta edhe më i fortë që ka qenë, edhe ta prezantoj mas pori vetëm, fanelin e Ballkanit, po edhe të Kosovës, që se jepën mundësia prapë, pas e dim që potenciali tina është jashtëzakonshëm. Po, dërin shtator ka ko për ndeshjet kualifikuset Kosovës dhe për ndeshjet e Nations League edhe... Da kemi në të formë. Dere atër po, dhe atër dhe në portëve për trenerit 3, so ju jep mundësi tash lojtarëve të Superligës. Edhe përsa ta edhe në provimin me trenerin Glia, po sigurisht se duhet presim, t'japim kohë dhe të shqyqojmë i detet ti, se so do t'u jepët mundësi të lojtarëve të Kosovës. E dim që po jeton këtu është rezident, po nuk e dim i detë. E ndështire se mandej, në këtë muaj kemi ndeshjet përgatitore misore dhe do të shohim, por a do të shohim Muhammed Hysenin të kombëtar jon, pasi se 17 gole ka shënu djali në Super League si vjetë, prap fitoj lapi me gol të ti, lojtari ma në formë që shëqyti e arbëri në Super League, ndështë edhe më i mire, nëse mund të asetuem që si vjetë po. Nëse dikush e meriton, stuhet janë Hazrolaj edhe Muhammed Hyseni. Nuk po them që nuk ka dhe tje lojtarë që duhet ftuan, apo edhe e kanë do të
mundësin që duhet u jepet, pasi ka lojtarë shumë mirë edhe në formë, po këta dy janë ata që me dhe omos duhet ftuan. Kështu që Muhamet Hyseni një lojtar që po shkëlqen, pse mos t'i japet mundësia, pasi mundësin që i ka dhonë, në ndeshjen e parë, ai që ka shfizu, ka shënu gol. Kështu që ai gol normal që i jep kredibilitet për të vazhdu. Edhe sigurisht tash forma Boli edhe më e mirë. Po pra, tash forma edhe më e mirë që po kalon, kështu që mundësia duhet t'i japet atij me Domas. Edhe sigurisht se do ta shohim në kombëtarin e Kosovës Drilonin, po e shohim që po shkëlqen tek llapi me shumë gola të shënuar, po e shohim një llap shumë ndryshe e përmendet i komponimin. Llapi si vjet po lufton për titull. Po, është pretendent për titull llapi. Llapi është e rëndësishme. Llapi që 3-4 vitet e fundit, sipas fjalëve të Erik Batatinës, është pretendent për Evropë. Evropa i ka 3 vendet e para dhe kupën. E sigurisht pra edhe këtë vit po meton, po si vjet i ka diçka aspiratat më të mëdha dhe sigurisht se duhet i ketë pasi ka lojtar më të vërtet shumë mirë dhe shumë cilësor. Po ashtu edhe një staf shumë të mirë që e ka ofër ti, edhe ata po i ndihmojnë në anën profesionale, e sigurisht se kjo e bën të thotë edhe më madhore atë idenë e tyre që e kanë, edhe po shpresoj edhe po mendoj që këta do të jenë ata që do t'i bëjnë ballë së bashku me dritën ballkonit, që ndoshta deri në fund nuk do dije se kush do të jetë fituesi. Po llapin po e shohim që po e koni vazhdimësi, ndoshta jo 100% të mirë, po një vazhdimësi të mirë, me një lojë të mirë, me rezultate, po ndoshta bashkë kur pritet më shumëti, ai aty atëherë çalon. E kemi vërejt një gjatë të Llapi në këto ndeshje të fundit, Llapi nuk ka psu gol, 5 ndeshje ka që nuk ka psu fare gol, është një vlerë shtuar në aspektin defanziv për ekipin e Batatinës, si e komenton këtë gjë, pasi që një ekip që nuk merr gol, atëherë është ekip i mirë. Është ekip i mirë dhe e krijon atë kontinuitetin që të marrë rezultate. Mos harrojmë në portë kanë Ilirin që me të vërtetë është në një formë shkëlqyeshme, ndoshta edhe mosha, përvoja e tij në shumë skuadra dhe jashtë Kosovës e bën vetën që ai tjetë do të të nishi në atë portë dhe më të vërtet tjetë edhe i paprekur portë e ti, po sigur se meritat edhe më të mëdhoj edhe është ai kanë edhe lojtarët para portës që janë, mbrojtja në krye me Ilir Krasniqin, që më të vërtet Iliri ka treguar edhe performancë të jashtëzakonshme edhe në kombëtarin e Kosovës, që ju dha mundësi edhe shfrytëzoi mirë më të mirë, e sigurisht se tash ajo përvoj bartet edhe tek ekipi i Llapit, edhe po shihet se është një lider në mbrojtjen e Llapit, e sigurisht se kur ka lider edhe kur ka lojtar të mirë, komponim të mirë të vistë fundit, raportit fundit, atëherë sigurisht se edhe këto rezultate arrijnë. Bashkë me Ballkanin edhe me ekipin e Llapit është edhe drita afër. Edhe pse këtë javë unë poshtë nga Fush Kosova ngjesh, ndoshta pak kush e ka prit, po drita mund të themi lirësh që është aty. Pa dyshim, po edhe drita ka pas asilime të mëdha gjatë sezonit, ndryshimi i trajnerit, ardha trajneri i ri, një trajner që ditë fitoi Kosovë, e bën dritën përsëri skuadër të rrezikshme. Mirë po kjo humbja e fundit erdhi pak edhe si pasojë një rënje të moralit kur u humb penaltia, kur ishte 0-0 nëse zgaboj nga Hajzeraj dhe kjo e bëri diferencën pastaj që skuadra mos ta ketë qetësinë e dur në momente të dura, por nëse shikojmë për nga ana e substancës dhe le të themi potencialit vërtet skuadrës, drita është pikërisht në par nga njerë mund të them me Ballkanin, diç Ballkani më i mirë, madje edhe më mirë se Llapi, por le të themi ashtu, rjedha e kampionatit të tyre nuk ka qenë për shkak të mos stabilitetit në shtabin teknik. Tash është, domethënë, shefi i shtabit Zekrio Ramadani, një trajner që është i dëshmuar, 3 tituj ka fituar me 3 skuadra të ndryshme, a do ta bëj me dritën? E the shumë mirë se 3 herë kampion me Trepçën Tathënon, me Franikelen edhe me Prishtinën. Edhe sigurisht se një trajner që ka sjellë risi në futbollin e Kosovës, me një ekip shumë me thonë një ekip jo shumë të mirë, me cilësi shumë të larta, ka fitu titullin e kampionit me 389. Tek Fironikele kemi pa që ka pas ekip të mirë, ka pas edhe financat mira, edhe lojë të bukur, po ashtu edhe tek Prishtina do të shpall kampion, edhe po mendoj që tek Drita, nëse tek këto trijat ka fitu titullin e kampionit, atëherë te Drita duhet më ushtu gjasat edhe më shumë, pasi e dim që... Vetëm si duhet pa kozekës, ka ardhë para 2 muje, nëse s'ka bëja... Ka ardhë fillim sezonit, po... Jo në fillim sezonit, pjesës 2 sezonit. Po fillim sezonit ka fillu të thëtë kyveq, me idejët e tina, me strategjinë edhe me, sigurisht, me taktikat edhe gjitha tina. Qka këtina i bjen, për do të përgjithësi, kuj kota është gjitha. I ka dikun 4-5 lojtë e fundit sezonit të parë,
që u largu do të të treneri grek, edhe i erdhe ky, sigurisht se ka pos kohën e duhur ti një lojtar ti edhe pse exact. Një ka jetuar në Kosovë dhe ka qenë pjesë e punosh një ligë. Ndrysh është të punosh çfarë thotë edhe arbitri, punosh ti je afër tyne i një cilësi edhe më mirë edhe sigurisht se njoftohesh me gjithë pasqyrën e secilit, edhe tashmë sigurisht se po e shohim një dritë të fortë konkurruese, edhe unë mendoj që edhe pse humbja fundit ndoshta i ka zbej pak, po prapa ata janë aty, ndoshta me një fitore kundër Ballkanit dhe me një fitore kundër Llapit, përsëri ata do të jenë aty edhe tash mund të themi se këta janë vendin e tretë edhe ndoshta është vështirë, po drita mund të ketë gabime gjatë lojve apo gjatë kampionatit, po sigurisht se me ekipet fort apo luan shumë mirë. Po e tregon veten, po e tregon potencialin e vet, ndoshta e kanë motive shumë të lartë. Edhe këtu ndoshta edhe nuk janë aq, megjithatë atë për futboll të Kosovës. Unë mendoj që këtu është ai problemi tek po mendoj që ndeshjet forta do të motivojnë, ndeshjet forta ndoshta edhe do zgjidhet, po e kam fjalën pse po humbim për ekipet vogla, kur në këtë rast fush Kosovën, pasi motivi nuk është shumë i lartë tek lojtarët. Ata kundër kundërshtarëve shumë të fortë, ata po motivohen vetë dhe sigurisht se po e tregojnë veten. Më duket e ka mujt Llapin në Podijev, ka fituar kundër Prishtinës, do të thotë një ekip me Ballkanin, e mujti Ballkanin, domethënë kundër ekipet forta luan shumë mirë, kundër ekipet vogla i mungon, do të thotë motivi që ta fitojnë edhe ndeshje. Edhe pse këtë ndeshje pat shumë raste, drita, qëllun shtyllat. Sigurisht, ajo është edhe pjesë e fotit që nuk ka qenë fotin pjesën e tyre, po sigurisht ata duhet të luftojnë pasi mundësit janë, po akoma luaj, edhe sigurisht se do të shohim një dritë shumë konkurruese deri në fund, të pas parasysh edhe karakterin e trajnerit që ai dëshiron luftë, edhe sigurisht se kur ki edhe lojtar kontingjent mirë, atëherë kjo bëhet edhe më e mundshme. Kemi edhe Prishtinën, aty nuk është ofër me treshën e madhe, por duket të kemi më i konsoliduar Prishtina. Shumë, nëse ka bëjt tre ndeshje, tre fitore, apo jo? I ka marrë fitorët, nuk i fitoj radhazi, por u këthuje tash këtë javë të fitoria. Të fitoria, tre një, sa ishte kjo ndeshje? Po, tre një me Lirin. Me Lirin. Me gjitha të më ndoj që Prishtinës i ka mungu pikrisht kjo konsistenca, pastaj shkurja e lojtarëve, ardhja e lojtarëve të ri, nga njerëz vështirë të komponohet një grup me të cilin ju shpresoni të fitoni. Besoj që Prishtina si duhet pak kohë gjithashtu deri sa të komponojë një skuadër, ti mbaj ata për më gjatë dhe ta shohim me të vërtetë se ku mund dalin. Është në futbollin e Kosovës është shumë të lashtë, e dim çështjet financiare, probleme të ndryshme për të mbajtur substancën e një skuadre nga afër dhe mos t'i lënë tikin, dhe duke ditur që tash ofertat janë të mira me shku me lutë të Ballkanit, të Drita, të Llapi, paguajnë mirë. Prishtina ka has në vështirësi ti paguajnë më së miri në botë lojtarët. Vendas dhe kjo e ka bërë diferencë, po hamendsojnë ndoshta. Prishtina për momentin financiarisht qëndron shumë mirë. Asnjë borx nuk e ka ndaj lojtarëve, ka arritë me sjell një lojtar si Ndrit Guri nga kampionati shqiptar, një shqiptar do të thotë që më të vërtet është dëshmuar do të thotë në futbollin shqiptar, edhe sigurisht se ai do të jetë një motiv shtesë për stafin, po edhe për lojtarët që të vazhdojnë të thotë rrugtimin. Ndoshta ata orbre tha se kanë ju ka mungu konsistenca, unë mendoj që ata nuk kanë. Ndeshjen e parafundit me Malisheven kanë humb, ndeshjen e fundit me Lirin fitun. Po Malisheva është skuadë shumë. Malisheva është shumë e mirë, po nuk është me cilësi ku me diçka shumë më lartë se Prishtina. Po sigurisht se ndodh edhe në futboll që të fitojë ndoshta nganjëherë dhe cilësia më pak më e ulët, edhe pse tek Malisheva për momentin janë dy lojtar Veliu dhe Azrolla që janë ndoshta lojtar të dëshiruar në Evropë, jo vetëm në për ekipet kosovare këtu që janë lart. Absolutisht. Që Prishtinën e kemi parë. Ndoshta Prishtina edhe kërkon që në kup të fitoj. Edhe në mendoj që aty edhe Superkupën Prishtina më herët edhe ka fituar Superkupën tani në Evropën. Po vetëm atë mënyrë ka për ta. Trajneri i ri ka fituar do të thotë një trofe në Superligën, edhe sigurisht se për të është një plus shumë i madh që të vazhdojë do të thotë kamoni kredibilitet mund të themi. Pastaj lojë që i ka os, rezultatet që i ka marë janë të mira, janë të knashme, në është jo më të mirat, po janë të knashme për një trener të ri që nuk e një ligën. Edhe pse fletë Shqip, ka qenë në Superligën e Shqipëris, po nuk e një futbol në Kosovarë. Po, me gjitha të, a i mirë është duke punu, kom një fjallë të mira për punën e ti profesionale që bën klub, një disciplin të mirë, edhe shpresoj a i të vardoj mirë më mirë, pasi nëse është në Prishtinë e fort, atërë në Superliga dhe tjetë më e fort. Po me këtu ardhjet e reja edhe me rikthimin e lojtarëve të lënduar,
Rilin Namani, kushtrimi që është rikthy, kushtrim Goshi, tash edhe ky lojtar që ka ardhur, atëherë Prishtina do të jetë edhe më e fortë në vazhdim, edhe shpresojmë që nëpërmjet kupës edhe Prishtina do të dalë në Evropë, pasi ka lojtar të mirë, edhe financiarisht tash qëndron mirë, mendoj që kur të përfundon sezona, nëse i duan lojtar për Evropë, ata financiarisht kanë qëndruar, do të thotë pronari tashmë i Riu qëndron mirë edhe sigurisht se ata do të intervenojnë aty ku i duhet Prishtinës, nëse veç arrin Evropën, do të thotë që ta pasqyrojnë sa më mirë futbollin e Prishtinës apo Prishtinën më së miri, më thonë. Edhe të Kosovës, së masi është ekipi më i trofeshëm, ekipi më i madh vendin ton. Sigurisht po. Por Malisheva në poshtë Prishtinën para një jave që në poshtë dhe Malisheva është ekipi me konsistencën më të mirë, ka fituar 4 ndeshjet e fundit, po bën futboll të mirë. Trajneri i tyre po vlerësohet shumë, po çmohet puna e tij, puna e qendrimkidhës dhe Malisheva fitoi edhe këtë javë kundër Xilanit me super ndeshjen e Hazrollajt. Po ndërlidhëm më parë te trajneri, unë i përgëzoj do të thot bordin apo udhësinë e Malishevës që ja kanë dhënë mundësinë një ndihmës trajneri ta udhëheq. Besoni që shumë pak ndodh kjo pasi dim që besimi duhet të jetë shumë i madh. Edhe këtu Kosovë gjithmonë ekziston, ajo duhet jetë më i vjetër që ti besohet ekipa. Po nuk do të thotë që trenerat e ri tashmë veç po dëshmojnë ligën e parë, kemi 2, 3, 4, që veç e kanë dëshmuar punën e mirë edhe profesionalit të tyre, edhe sigurisht se shumë shpejt do t'i shohim edhe në Superligë. Është një frymë e re e trenerëve të ri. Po pra, edhe duhet jetë pasi... Kida dëbërtoj në Superligë, tash, por... Kida po të regon më smiri që me një pun të mirë, me një pun moderne, edhe mund të arrijen sukseset. Sigurisht se është një pun shumë e mirë e tina, edhe këto suksese i atribuon edhe ati, punës ti profesionale që po e bën, edhe harmonisë që e ka në ekip. Harmonia është më të vërtet një për elementeve kryesore në ekip, e atë ekip tek Malisheva, edhe kjo po e arrin edhe suksesin përveç lojës bukur, lojtarëve cilësor që i ka, po edhe lojtarët e jashtëzakonshëm si Veliu dhe Hazrollaj. Po i kalojnë në momentum diçka të jashtëzakonshëm Malisheva, diku 11 fitore, më duket që i kanë apo 11 loj pas një humbje, 7 fitore dhe 3 barazime, diçka kështu, 4 barazime, kështu që po kalojnë në një momentum apo edhe kanë do të thotë një vazhdimsi shumë mirë. Shpresoj të vazhdojnë kështu edhe ta përfaqësojnë më së pari veten, po edhe qytetin e Malisheves, pasi e dim që Malisheva është ekip që është formuar shumë rishtas. Shumë rishtas, ndoshta nuk i ka 5 vite që është formuar edhe ka bën një risi, mund të themi, apo edhe një diçka një përparim shumë të madh. Një përparim shumë të madh që prej liga ftulta më njëherë është gjithë Superliga dhe Superliga po tregon futboll shumë mirë edhe po treguohet shumë konkurrent ndaj ekipeve që e tham edhe më herët e mujti Prishtinën e shumë ekipeve tjera. E këtë javë do ta ketë edhe Ballkonin që mendoj që edhe Ballkoni në këtë momentum mund t'i bëj do të thotë ball do të thotë kjo Malishev, kështu që unë i përgëzoj edhe kryesin, po edhe trajnerin për punën që po e bën. Po jashtëzakonisht meritat më mëdha e kanë lojtarë që po performojnë në mënyrë më të mirë të mundshme në taktikën edhe në përgjithësi që po i japën secilit lojtar, po i kryjnë në mënyrë më të mirë e kanë pa lojën gjithë lojën kundër Fernikelit, do të thotë një ndeshje paraprake, edhe më të vërtetë më ka pëlqyer jashtëzakonisht të thotë përgjithësia secilit lojtar. Jo Hazrollajt jetë një lojtar i lazdruar, pasi e dim që një lojtar i mirë zakonisht i japën ndoshta edhe mundësi më shumë, po detyrat strikte i ka përfunduar vetë atë çka mund t'i kanë mundë ekipës. Apo dhe lojtarën në pozicionet tjera, e ka kry punën e vetë, ka shënu, ka driblu, ka dëbërtu, kjo është ajo që është më e mira që po i ndodhë Malishevës, së ndërën i përgëzëj për gjitha këto suksese që i kanë. Në këtë sukses Malishevës, pa dyshim që emri më i përmendur është i Hazrollajt, lojtarët që po shkëlqen, që u përfol shumë për një shmim shumë të madhë që janë të interesuar klubet ruse, 1.8 milion ashtu flitej një shumë, por këto ndeshjet e fundit e dëshmoj se është një lojtar shumë cilësor, top lojtar. Edhe luajt edhe këtë javë mirë, u shpall ylli i javës për të tretën herë. Ka përgatitje të jashtëzakonshme fizike, teknike, mund vërësh inteligjenca për lojën e tij është që theksohet nga grupi. Kemi edhe pamjet e golave të Hazrollajt, mundet rezijet na përcjell me pamjet e golave të Hazrollajt. Krejt këto e bëjnë një lojtar të kompletuar për nga e se çfarë pozicionet dhe rolet të cilat i kërkohet nga e. Kam përshtypjen që nëse i prinë shëndeti, Hazrollaj mund të ashojnë vetëm duke u rritur, të bëtë më i mirë edhe teknikisht. Dhe themi të bëjë edhe ato aftësimin edhe më të madhë dhe një spasime finale, por edhe finalizimin edhe pse jemi duke parë që është duke i bërë
në nivel shumë të lartë. Rritja e tij është rritje për futbollin ton, prandaj po shpresoj që Hazrollaj do të vazhdojë, fillimisht të ul kokën, të punoj shumë, të arruaj profesionalizmin, sepse në sport ka shumë rëndësi kjo, dhe jam shumë i bindur që e ardhmja mund të jetë shumë e ndryshme për të, por përpara se gjitha duhet të prish shëndeti dhe fati që mos lëndoheni dhe le të themi të keni ngjecje në zhvillim e si, për sepse potenciali Hazrollajt është i jashtëzakonshëm. Një lojtar me potencial tillë muja, si Hazrollaj, besoj që duhet mjaft punë me të dhe punë individuale shpesh herë që bëjnë lojtarët tonë, lojtarët që pretendojnë Evropën, edhe lojtarë me cilët keni punu edhe ju individualisht me shumë për i tyre, por për nivel tila duhet edhe puna individuale. Sigurisht po. Përveç ajo ekipore. Nëse një lojtar dëshiron që ti minimizoj gabimet apo problemet që i shfaqen loj, atëherë duhet një trener individual edhe të punoj në ato do të gjithësisht në atë problem që ta evitoj sa më shpejt, që është e mundur, e sigurisht këtë e bën në mënyrën individuale me një trener të përzgjedhur, edhe mendoj që Hazrollaj më të vërtetë deri më tash ka shkëlqy, fal angazhimit, punës, taktikës trenerit që ju ka përshtot, po edhe grupit që e kanë një grup të shkëlqyshëm që e gjithë loja bartet nëpërmjet idesë të Hazrollaj. Unë e thash më herë të kom po ndeshin kundër Feronikelit një pasim që e kam po të Hazrollaj në thellësi të futur, ai pasim është, po e them pak me shako, për Borussia Mönchengladbach. Atëm po e them me shako, se ndoshtë edhe për Bayern Munich. As bam për Leverkusen, a vesh në Mönchengladbach dhe të më nalë. Jo, se Leverkusen e kemë gjokën. E kemë gjokën, plak shako. Po, me të vërtit, një pasim mjeshtror, një pasim që unë për veti, unë e lojtarët me sushur, ndoshta kur të shqejnë ndeshjen, mësë shumë të më interesën me sfusha, lojtarë që dalohen, lojtarë që marrin përgjësi, lojtarë që e qarkullojnë topin, lojtarë që i kanë kreativitet, e gjitha këtu që i përmena i ka Hazrollaj, kështu që unë e përgjëzaj për gjithë shka që përgjën. Ndoshta thatë me shako për Borusi, mirë po ndoshta dhe ka potencial me lutë në Bundesliga. Jo. Unë e thash me shako si emën, po për mundësi, për cilësi që i ka ai, ndoshta edhe më lartë se Borussia Mönchengladbach mund të arri, se edhe ata do thot janë që punojnë sikur Hazrollaj, ndoshta në një ligë më të fortë që sigurisht i kalit më shumë, po edhe ky është i ri dhe mendoj që shumë shpejt mund t'i japet mundësia dhe të forcohet të vijë në atë nivel që të luajë në Bundesligën gjermane. Do të flasim edhe për një lojtar që ka deportuar jashtë Kosovës, një lojtar që keni punuar ju individualisht me të, është fjala për Adenis Shalën, një talent i cili kishte luajtur më parë edhe për të rinë të Hajdukut Splitit, për të rinë të Fenerbahçes, derisa tani është duke luajtur për Shkëndinë e Tetovës, ku Shkëndija është aty afër vendit të parë, është momentalisht në vendin e tretë me një pikë më pak se vendi i parë, dhe me Adenisin keni punuar diçka për të. Po, pasi do ta kemi për individualizëm, do ta kemi tani më edhe Musafir me një lidhje direkte. Folëm për do të thotë stërvitjet individuale, e sigurisht se stërvitjet individuale Adenisi Soar ka ardhur, i ka bërë tonë dhe më të vërtet do mi thonë do fjalë për të pasi i meriton. Është ndoshta një pelitore më punëtor në Kosovë. Mos them të mbarë shqiptari, se nuk i një gjithë. E madhe shqiptaria. Po, e madhe shqiptaria, po një prej më të mirëve është sigurisht që punën shumë. E puna, sigurisht se edhe të ngritë lartë. E atë Adenisin, më të vërtet puna e ka rritë, është një lojtar që e ka kukën ullur, punën shumë, nuk e ka mendje në madhe, si që zakonisht duhet të këshumë lojtar. Është një qënë për mrekulli, një qënë familjar, dhe kjo e bënd të thëtë edhe më të madhë, e pas taj sa për fushën, lojnë fushë që e bënd, aj është diçka jashtëzakonshëm, ka fleksibilitet, ka ekspozivitet jashtëzakonshëm, që pak lojtarë kanë, shpejtësi, maramencme, shpejtësi me topin, shumë i shpejt, kështu që gjitha këtu është teknik, dëmë të rësoj, dëmë të bërtoj një mene në momente të të që i duhet ekipit, kështu që një lojtarë që më të vërtit po shkërqen të Shkëndija të Tetovës, më të vërtit unë për çdo sukses tina, unë e gëzuna dhe për gëzoj shpesher në Instagram, që veç jemi shokë aty, edhe sigurisht se e për gëzoj edhe çdo herë është falënderues për punën që kam bu. Besoni, Adenisi dy ditë më ardhë në Kosovë, dy ditë do në më shfrytëzu me punë. Tjerë ndoshta vinë edhe dojnë më shfrytëzu pushim, këtë dy ditë vjen me punu. Më ka ndodhë, t'ju të regajnë një rast, ka ndodhë në fazë përgatitore, ishte me ekipin, ka ardhë të dikon 3-4 ditë edhe ishte në gërmi, duke vrapu kështë qenë, edhe unë për i shkruj, thash, Adenis, tash kemë stërvitja dhe pak edhe dyur, para më ndani, ma qenë një fotografi, e shuj duke ra shi, edhe aj, atje duke vrapu kret,
uj i qoll letare duke vrapu, edhe me njerë veç u shkuj ka ndru teshat edhe ka shtërvitja dhe nuk e kam hetu që aj ka bu vrapimi ma herët. Dhe kjo është e dëshira e punës edhe një personalizm që ka edhe ajo për e dëshman që me pun edhe me dëshirë të madhe, sigurisht edhe me talentin që ka që edhe jep zoti, edhe sigurisht me punën tonë trenera, që ndoshta anë mas pak ti ka merita, kanë trenera tjerë që ka punu ma shumë, po edhe në ndoshta e kam pak, sigur se për e shumë një adenis që është jashtë zakon shumë, edhe në mendoj që me arritarat e ti, me statistikat e ti, ndoshta edhe merituat të jepet një mundësi në këmëtor në Kosovës. Do të pysim pas pak Adonis Shalën, i cili është në lidhje, besoj tani më regjia në jep për Adenisin. Adenis, ndoshta je duke me dëgjuar? Po, përshëndetje për gjithë të kuar të atë që janë. Përshëndetje. Një falinderim i veçanë shkëm për trenerin Muhammed Ragusha, me cilin kam punuar në aspektin teknik, se herë që kam posë mundësi, kam posë pushim me ekipin tim, kam shkuar aty ku mos të rritur, dhe me të vërtet, ajo puna që kam bërë me tëmë, kam ndihmuar shumë në aspektin teknik, dhe unë kua të të në vetëm se përbezoj për punën që është duke bërë me generatat e reja, sepse në vërtet është duke bërë një punë të jashtë zakonshme dhe ju uroj shumë suksese dhe e falenderoj për gjitha që ka bërë për mua. Faleminderit. Adenis, ju duke kalu një formë mjaftë të mirë të shkëndia e Tetovës. Vitin e kaluar keni shënuar 7 gola, derisa këtë vit në 15 ndeshje keni shënu 5 gola. Si është thjesht një prej lojtarëve kryesorë të një prej klubeve më të mëdha shqiptare dhe që pretendon titull në Ligën e Maqedonisë së Veriut? Po të thënë drejtën, kur kam luajtur në Kosovë, kam pas disa shokë që kam pas rastin të pyes për shkëndijën, sepse me të vërtetë atëherë kur kam qenë më i ri kam dëgjuar fjalë të mira për klubin e Shkëndijës. Mirë, po pastaj kur erdha këtu e pas se me të vërtetë është një profesionalizëm i madh dhe mua në aspektin e karierës më ka ndihmuar shumë ky hap që e kam bërë, që e kam marrë këtu, sepse me të vërtet kam qenë i mirëpritur shumë edhe nga qytetarët e Tetovës, edhe nga kryesia e klubit dhe të gjithë, më ka një apër për kraje dhe për këtë gjithë dua t'i falenderoj. Një pytje mund t'a bëj pasi që përmendet Ligën e Maqedonisë së Veriut, profesionalizmi që është atje, por ju keni qenë edhe kampion me Feronikelin në Kosovë, një dallim mes të ligës tonë dhe ligës atje? Apo në gjashmërit? Unë mendoj se dallimi nuk është shumë i madh, mirë, po mendoj se dallimi që këta e kanë pasur para neve është sepse këta kanë zhvilluar ndeshje ndërkombëtare mendoj më herët se ne, dhe kjo e ka bërë dallimin ligën e tyre, mirë, po tash më përqojmë që si shambull që kemi klubin në Balkani që u kualifikua dyjar në konferencë ligë dhe kjo me tash më i me thonë se nivellim është i barabartë. Adenis, edhe një pytje, jeni lojtar pretendent për fanelën e kombëtarës Kosovës, po ashtu dihet që keni edhe pasaportën shqiptare, edhe jeni një lojtar që pretendoni të luani në arenën ndërkombëtare në një nivel më të lartë se Shkëndija, por si e shihni veten në të ardhmen, nëse ju jepet mundësia për Kosovën të parashiteni apo për Shqipërinë? Po, them drejtën, unë tash është viti i tretë që jam pjesë e Shkëndijës dhe duke marrë parasysh se thjesht i kam zhvilluar gjitha ndeshjet deri më tani, prej se kam ardhur këtu. Të drejtën e kam pritur ftesën, ndoshta vetëm ndonjë miqësore të më shohin nga afër se si jam. Mi po aja ftesa nuk më ka ardhur, mi po une asnjëherë nuk jam dorëzuar për këtë, sepse Kosova është shteti im dhe une i kam prind prej atje dhe une dëshira ime më e madhe është që një ditë të më vijë ftesa dhe të vijë të ajat maksimumin nga vetja për kombëtarën në Kosovë, sepse aja për mua ta vesh fanelin e kombëtarës së Kosovës është privilegj i madh. Faleminderit shumë Adenis, të uroj sukses edhe uroj që të jesh atje ku dëshiron në futboll në nivele më të larta e po ashtu në të ardhmen pse jo një lojtar që do të na përfaqësoj sa më mirë në arenën ndërkombëtare në kosovarëve. Faleminderit shumë, i përshëndes mysafirët në studio shumë. Faleminderit. Faleminderit edhe për jush. E përfundojmë pra bisedën këtu me Adenis Shalën, një lojtar
që ka dalë nga Kosova dhe luan jashtë pra në Macedoninë e Veriut. Ka shumë lojtarë të Kosovës që kanë dalë të luajnë jashtë Kosovës muja, pam disa lojtarë të Ballkanit, por ai që po spikat më së shumti është Albion Ramani që edhe sonte ishte në formacionin e Rapidit, një lojtar që shënoi 10 gola në Rumani dhe këtu po e shohim që liga jon është një ligë që ka lojtar shumë cilësor, e përmendëm më herët Hazrollajn, Rahmani vetëm Deportaj, po ashtu dhe Diet, Amir Rahmani, Rashica, Murisit, kret kanë dalë prej futbolit ton. Duhet ta potencojmë se këtu në Kosovë ka punë, do të thotë se kriti përmjet punës, këta lojtar janë zhvillu. Zotit a jep talentin, po ne trenerët e kemi për detyrë, tu a zhvillojmë njërën matë mirë të mundshme që ata ta rinë sëtë ku janë. Disa kanë shku më arët, disa po shkojnë tashmë kove të fundit që sigurisht se emerita e trenerave që është duke bo një punë, ndoshta e jashtë zakonshme që këta lojtarë të arrinë deri tek suksesit e tyre kulmore. Albion Ramani, më të vërtet kam dëgju që ka qenë një ekip shumë të vogël, po puna e madhe që është bo, motivi i ti shumë i lartë, edhe ka ardhjet e zhvillimi i ti, fati e ka përcjellë çdoherë me vete se foti është determinant, mendoj në futboll po edhe në jetën private, e sigurisht se nëse e ke punën profesionale, motivin për punë, dëshirën, atëherë edhe foti me të përcjellë, ti sigurisht se do të jesh në nivele të larta, e ku më mirë për e shohim Albion Ramanin, sot që përmend informacion, i kemi post janë tre lojtarë, një prej tyre Ermal Krasniqi që veç ka asistuar sot te goli i parë i Rapidit, kështu që këta tre lojtarë janë tret lojtarë të Kosovës, tret lojtarë që kanë dalë vonë nga futbolli i Kosovës, edhe kjo po tregon që në Kosovë ka potencial, edhe në Kosovë po bëhet një punë e mirë, e ku më mirë të shohim këta duke shkëlqyr, edhe duke dhënë rendiment shumë të lartë për ekipet evropiane. Në Kosovë vërtet po bëhet punë e mirë në futboll, por jo vetëm në Superligën e Kosovës Arbër, por edhe në ligën e parë, një ligë mjaft cilësore me një konkurrencë të madhe. Kemi edhe dy skuadra nga liga e parë që janë në katër në çerekfinale të Kupës së Kosovës, e kemi ndeshjet e Kupës në mesjavë ku është Vjosa dhe Suhareka, dy skuadra që kanë luajtur një futboll tetë mirë, por kemi edhe Prishtina Trepsa 89, Trepsa 89 që vjen nga liga e parë që do ndeshet me Prishtinë, ndërsa ndeshjet tjera janë Dukazini Drita dhe Malisheva Ballkani, por mund të cilësojmë Dukazinin e Malishevën si dy klube të cilat kanë ardhur nga ligat e ulta, nga liga e parë dhe Dukazini doli në Evropë. Malisheva është rrugës për në Evropë, prodhoi një lojtar mjaft mirë si Albion Ramani që njihej si Lewandowski i Malishevës. Tashmë ka Hazrollajn, kështu domethënë kjo krejt zhvillim, kjo krejt gjë e bukur e futbollit ton. Besoj që gjithmonë kemi pas talent, por nuk na ka pri fati sepse Kosova si është e vënë një farë aparteidi i pabesueshëm të ato vite, ta quaj ashtu. Tani më ai është thyer, dyert janë të hapura. Tani edhe me liberalizimin e vizave do t'jetë shumë një përparësi për lojtarë të rinjë, të cilët mund shkojnë prova pa pas të lashe me i siguru vizat e gjana tjera. Dhe krejt këto e tregojnë që në Kosovë futbolli ka qenë është një sport shumë i dashur të populli ynë dhe nuk kanë munguar asnjëherë lojtarët cilësor. Mua më vjen keq për shkakun gjeneratës time sa emra që unë një, cilët sikur tishin në ditët e sodit, ndoshta do të ishinim shumë larg gjithashtu siç po i shohim tani Zybën, Krasniqin, Rahmanin, që janë emra më të freskët që i kemi parë duke dalur, dhe kjo e bën gjithashtu pastaj rritja konkurencës në ligat më të ulta, e forcon automatikisht ligën elite, por ne duhet dal nga dal të punojmë dhe ta profesionalizojmë tërësisht ligën, dhe të dalim në nivel tërësisht profesional, dhe kjo dhe ta bënd të pastaj shumë më të letë nxjerrjen e talentëve, pastaj edhe bashkëpunimi me klube tjera evropiane dhe të ishte shumë i mirë, dhe rast shumë i mirë, si që përmende, sidomos për Suarekën dhe Trepsën 89, është që në ndeshjet e kupës ta mas veten se ku qëndron për nga ana kualitetit. Nëse ata luajnë mirë kundër skuadra superkupës dhe sidomos në këtë fazën e çerek finaleve, është një indikacion shumë i mirë për ta se ku duhet përmirësohen, çka po ju mungon, çfarë shtojnë, çfarë ndoshta të largojnë, dhe se kuptohet që favorit do të jenë skuadrat e Superligës. Por matja me ta, kur jeni në rang më ulët, është një gjë shumë pozitive dhe besoj që do ta reflektojnë atë që po e them tani ndeshjet që po na presin mesjavë.
do t'jen deshit të kupës në mesja, por do të flasim për to në emisionet e arshme dhe në edicionet që i kemi në DTV, në D-Sport, deri sa do t'kalojmë të një ngjarje jo e hishme që ka ndodhur në futbolin e Kosovës në ligën e parë, në ndeshjen mes Sharrit dhe Lepencit, Muhamet, ka ndodhur një incident, kemi edhe pamjet cilat lust na jep regjia, pamje ku ka ndodhur rraje mes futbolistëve. Autobusi i futbolistëve, ngjarje as pak e mirë, por spaku më herët ishim suar të shirin shpesh ngjarje tila, veçanërisht në Liga të ulta të futbolit tonë, ndërsa tani më ndërkandorë kjo dhe... Po, kjo është Liga e dytë e futbolit Kosovës, që zhvillohet edhe më të vërtet është një garë shumë e fort, e ndoshta edhe kjo ndeshje të regon që është luftu për të fitu pikë, po në që se luftuat në mënyrë sportive, atëherë ajo të regon një personalizë mund të themi të vogël, edhe pse janë ligën e dytë, po sigurisht se këta lojtarë duhet mësuhen që të luajnë si profesionist, e në që se mësuhen të luajnë si profesionist, atëherë edhe mund të arrinë profesionalizmin. Po në që se bëhen kësi gjestë, çfarë janë bërë, atëherë nuk justifikohen asnjëherë. Kush do të qofë që i ka bo, a i ka bo tifost, ndaj lojtarë, apo edhe lojtarë, në dërmjet vete që i përmende edhe ti, është edhe më shëmtu me kjo. Dhe të lojtarë duhet të respektuar njënë me tjetërin, që më të vërtin të kaluarën nuk ka ndodhë, kurse tashmë në ligat më të fortat të futbolit Kosovës, në Superliga dhe ligën e parë, më të vërtin e kemi një fair play që ekziston tek lojtarët, e shohim që kur përfundon ndeshja përçafohen, i urojnë njëri tjetrit. Kjo është më e mira që po ndodh, do thotë, lufton fush, ti mund të luftosh edhe kundër vllaut, po në fund e ke vlla. Të luftosh në fush kundër një kundërshtari që e ke shok, duhet luftosh të fitosh. Po në fund duhet ja zgjatësh dorën nëse ke hum ti, nëse ke nxjerrni barazim, ta urojmë njëri tjetrit, nëse ku hum un, do thotë, turoj ty, kështu që kjo duhet të ndodh. Duhet shkojmë te referi, ta falenderojmë për punën që e ka bë. Edhe nëse ka gabime, pas ato gabime nuk i përkosin lojtarit që ai ta gjykoj referin. Janë organe tjera që e gjykojnë. Kështu që gjitha këtu kur përmledhen, atëherë e tregoni personalizëm. Kurse kjo që ka ndodhë, kjo është më të vërtet një amatorizëm i plot që nuk duhet ju ndodhë, sidomos lojtarëve. Nëse ndodhë tifozve, atëherë mund të tregojmë që kemi një huliganizëm akoma në përvende rurale. Po nëse ndodhë për lojtarëve, kjo është e pafalshme. Unë mendoj që ata që kanë iniciuar, edhe ata që janë, do të thotë, protagonist kryesor, ata dënohen 2-3 vjet që të kuptojnë gjithë lojtarë tjerë që kjo nuk duhet ndodhë në futbollin as të Kosovës e evropian muslim edhe më heq, edhe pse shohim skena shumë ndryshme së të poshtë në ligën e Brazilit, një lojtar lëndohet, vinë lojtarët e tyre, e futin lojtarë Botafogos, më duket ke, edhe e fusin fush. Do thot që ai tjetë, do thot t'i vi dhe mjeku në ndime apor në fush që ndalet ndeshja. Lojtarët kundërshtare morën e largojnë për komshë e ngrejnë njarë. Do thot, ka skena ndryshme, po jo të këti loji. Nuk duhet ndodhin, do shta edhe në futbol termine që luaj, nuk duhet ndodhin e jo në për liga që janë në ombrellën e Federatës Futbollit Kosovës. E nëse janë në ombrellën e Federatës Kosovës, atëherë atyre ju mbetet kompetenca e plotë që dënohen, përveç lojtarëve dënohet edhe klubi që ta kuptojnë gjithë që nuk është e hijshme as për ta e as për futboll. Jemi edhe në minutat e fundit të emisionit, por do t'i ndajmë këto minuta për të biseduar pak për futboll ndërkombëtar, një pjesë që tifoz të futbollit veçanërisht Kosovë ndjekin shumë. Sigurisht për Juventusin kemë fol. Do të flasim për Juventusin, do të flasim për Barcelonë, për Interin. Por do ta nisim fillimisht me Premier Ligën, do të flasim për top ligat evropiane dhe për Ligën e Kampionëve që këtë mesjavë ka ndeshje të radhës në orar që janë, por do të flasim fillimisht për Premier Ligën shkurt arbër, si është e gara në atje Liverpoolin shumë të fortë, Cityn që e në poshti me përmbysje United? Mendoj që Liverpooli dhe City e vazhdojnë të kemë pedigrejnë për të luftuar për titullin kampionat, pse për i ofër aty Arsenali, që ka dëshmuar konsistencë që është zakonshme, si do mos si vjetë, por pritë të ashtë muaj i marë, zakonisht është taj muaj që i definon gjerat në për elitat e futbolit evropian, por kuptohet që City është më i favorizuar për faktin që thellësia në skuadër, ata dinë si fitohet, mentaliteti dhe këto nuk fitohen brenda
sezonit, por e shoh edhe Liverpoolin shumë mirë të përgatitur, duke ditur që është sezoni fundit i Klopit, do të jetë një duel kok më kok, edhe Arsenali që përcjell nga prapa nëse njëri gabon dhe të hynë mese të bëjë atë, mirë po, do të jetë e vështirë që sitin të tamposhtin në këtë rrugë për titullin e ri, se nuk e di do të bëhet 3 apo 4 herradhazi për sitin. 4 herradhazi. Që është jashtëzakonshme. E jashtëzakonshme, do të ishte. Mu janë Angli, City, Liverpool apo Arsenal? Mu më pëlqen loja e Arsenalit, zakonisht në 10 vitit e fundit, do shta mund të them, po kove të fundit primaten e ka marrë Manchester City, e kemi pa që po bën loj të jashtëzakonshme, luan loj kreative, do të thotë luan loj sulmuese që ajo më shumë të është dëshire ma dhe e tifozve, shënojnë gola që është më interesante për tifozat edhe mrenda fushës, po edhe jashtë, ne që për cilin për mes ekraneve, shtu që Manchester City për momentin e tha dhe orbe shumë mirë, që është ndoshta më favorizumi, të e posë për asyush që ka një ekip më homogen, luajnë moti edhe ka një trener që me të vërtet është një trener i jashtëzakonshëm, skemat e tij, lojrat e tij, do të thotë karakteri i tij i fitusit po e tregon edhe po e dëshmon se cener mirë më mirë, kurse kemi edhe rivalin e tij në këtë sezon që është Klopp me ekipën e tij Liverpool që po tregojnë një lojë shumë të mirë, lojë të jashtëzakonshme, edhe është një gol shumë e fortë. Aty është edhe, do të thëtë, edhe Arsenali, që sonte është duke fitu, edhe janë dy pikë, do të thëtë, me vendin e parë, kështë që po e shojmë një gardë të mirë, e kjo është kënaqësia më e madhe, kur ekipi i parë, apo vendi i parë nuk shkëputet, po është një gardë mes 2, 3, edhe 4 ekipe, kjo të regon që do të ketë rivalitet deri në fund, edhe çdo loj është finale, çdo loj do të japin maksimumin, çdo loj motivi duhet jetë haj, edhe kjo është më e mira që po i ndodhë futbolit evropian edhe futbolit anglez, më mirë më thonë, po dhe gjitha tyre që përcjellin dhe të futbolin apo jenë fansa të këtyre ekipeve. Kështu që po e shohim një gol shumë mirë, më favorizumi për mu për momentin mbetet edhe pse është në vendin e dytë, është Manchester City. Në Itali, Arbor, Interi shkoi shumë përpara Juventusit 12 pikë pas humbjes së Juves ndaj Napoli. Me shumë fat, me shumë fat. Një ndeshje më pak. Nuk të thoja me fatë, mendoj që Interi është duke dëshmu rezultatet jashtëzakonshme, konsistenca loj, ka rritur ta një ta, letëthem jashtë të kalitë në ide të Inzagit, po shpesoj që rezultate pozitive nuk do të mungojnë asë në Evropë, sepse për Itali kam përshtypjen që vetëm se gati është kryet që është jashtëzakonshme, duhet ju prigjit ashtu fati me lëndimet, po shpesoj që edhe aty do të kenë fatë, mirë po me në vërtet është knacime po Interi në këti edicioni. Kam poshtë të rivalt në Itali, kam poshtë të rivalt në Evropë, me dhe të shijet tash në Champions League me Atletico, na do të arrit a galojnë duke ditur që Atletico është një skuadër shumë e papërshtatshme. Mu janë në Spanjë, Real Madridi prinë ende, Barcelona nuk po ka forë si ta ndjek Realin, nuk mundit të merte pikë në San Mames, tërisa Gjerona vetëm sa u dorëzua për titullë. Gjerona një kepi ri që me të vërtet një menagjem shumë i madhë dhe sigurisht se financat që ndrojnë mirë e dim kush është prapa ekipit edhe sigurisht se ata po bëjnë diçka të jashtëzakonshme. Deri vun kanë qenë, ndoshta deri për 3-4 gjirëve kanë qenë edhe vend parë, kanë luftu me Realin, kanë qenë dhe të aty me pikë. Për i lojës dhe të të me Realin që në ndeshën, sigurisht Reali e tërgoja potencialin e vetë, atë përvojen edhe sigurisht se e bune diferencen. Gironën për e shumë që se cënë herë tash të të shkej më poshtë, humbi lojën e fundit këndër Mallorcës të Vedat Muriqit, që më të vërtit e bënë një hapë shumë të mirë që të largohen për i zonës rëzikshme që janë për momentin, shto që në vendin e tret Barcelona që ka mujtë me fiturën e mbrëmshme, dalë vendin e dy të kalej Gjirona, po nuk për ndodhë kjo, ndoshta jo për fatin e tyre, po ndoshta i tranzicioni i litorve që po bëhet prej litorve që kanë qenë litorve tri, ajo tash është ndoshta në komponim me Sipër. Atë në lëndime dy futbolistë, De Jong dhe Pedri u lënduan gjatë lojës. E kjo është të ndëtë e bënd edhe dë vetës, ndoshta në të kalunën me mungu dy litorë kanë qenë në bankë të rezervistave dhe ndoshta edhe më i mirë tjetër të ke pritë. Po tash për momentin Barcelona... Ndoshta edhe është, për s'kanë trajnerë. Pak shako. Për të mërë s'kisha hi fërta se duhet një analizë shumë e fort. Gavi u lëndu për krejtë sezonin. Mendoj që Barcelona... Nuk e ka përvojën. Lewandowski pas tajnë një periud, plus kur nuk shkojnë në gjerat mirë, një trajner i ri, cili nuk ka arritur ta t'i bëjbon një presionit
tepër të madh medieve që në shumë raste kanë qenë pa drejta ndaj tij dhe ndaj shumë futbollistëve të tij e kanë prishur i marr sezonin për Barcelonën që do të duhet ishte një sezon ku do të mbrojë titulli kampion se sezonin e kalu kanë qenë shumë të mirë, ka pasur rrethshmëri të lojës, fokusin La Liga, shkuan deri ku deshën. Tani mendoj që mund të shkojnë larg në Champions League, por lëndimi Pedri dhe De Jongut mund ta prish përsëri qëllimin, sepse qëllimi është të jenë në Evropë sa më mirë. Kanë mundësi Napolin barazuan në ndeshjen e parë në Champions, por tani do të jetë vështirë. Mungesa De Jongut është shumë, pasi ka qenë një farë pike ekuilibruese e lojës së Barcelonës, mungesë Gavit, Pedri ka mungu ma shumë se gjysëm sezoni. Tre mesfushorët kryesorë kryesor dhe largimi i Busquetsit e ka bërë. Thot nuk ka arritur të mbushet. Po këtë thash që më herët kur janë lëndu 1-2, nuk ka qenë fort problem për Barcelonën, tash me mungu këta 2-3 lojtarë atëherë bëhet, do të thotë, diferenca shumë e madhe se duhet hyjë ndonjë 16 vjeçor, pas e dim kontingjentin e Barcelonës për momentin. Po gjithsesi janë lojtarë shumë premtues për të ardhmen. Barcelona të ardhmen do ta ketë shumë sigurt, edhe më të vërtet me lojtarë tepër cilësor, si që është Jamal që më të vërtet për mua është talenti jashtëzakonshëm. Për mua është jashtëzakonshëm një lojtar që Barsi tani ai ai do të jetë 17 vjet, duket shumë i pjekur sikur ai do ta talentum shumë për Barsi. Sigurisht, top lojtar. Po këta futbollistë rish që i kanë kuadruar Xavi, e ka lënë gjurmën e tij, po dishën po. Por ata mendoj që por ata mendoj që Xavi përveç si lojtar që është dashmi ai ka pelën, çfarë performanca, çfarë kreativiteti ka pas lojë, ai edhe si trener, edhe pse po ka probleme, s'po ka konsistencë lojë, po sigurisht është i suksesshëm pasi po arrit që ndoshta çdo loj një dy lojtar ti promovoj edhe t'ju tregoj gjithve që Barcelona të ardhmen e ka shumë dritën me këta lojtar. Por e kemi një Xabi tjetër trener të madh në Evropë tash. Alonso e Leverkusenit. Xabi. 34 ndeshje pa humbi Arbër, jashtëzakonshëm. Ka qenë një befasi, është i pabesueshëm se si ka arritur kapën një kohë kaq të shkurtër të krijojë një grup që funksionon me të vërtetë si një orë zvicerane, po shpresoj që nështë ai nuk do të bëj atë hapin e manë karierën dhe pa u pjekur edhe vetë, sepse një sezon i mirë, One Season Wonder e quenim në të kaluarën, mund të dalë në të ardhme si gjë shumë e vështirë, por duke ditur që Xabi ka pas edhe babajnë si menager dhe si futbolist ka qenë gjithmonë një futbolist i pjekur, jo i gutshëm, i ndëgjushëm, shumë profesionist. Edhe babajnë edhe gjyshin e kështë pas futbolist. Valoni ta mund gjithmonë. Dhe të të janë këto detaje të cilat e bëjnë, e kanë formësu karakterin ti dhe nuk është rastisht aty ku është. Mirë po edhe ta rëzosh Bajenin, i priu pak fati se Bajenit të lashët, ndryshimi trajnerve, mos aklimatizimi i Tuhelit e ka bërë diferencen që të kene dhe atë superioritetin dhe vetbesimin, por ka dhe lita shumë të talentuar, tani edhe ardhja Gjakës, si kur i ka koordinu gjitha ta talent, po shpresoj që në të ardhmen Bayer Leverkusen të mbaj Xabin dhe të tregoj nivele dhe lojra shumë të mira, si që po tregoj si vjetë. Edhe në Evropë dhe në Champions të ardhmen. Roli Gjakës, Muhammed? Roli Gjakës të Bayer Leverkusen është ndoshta ai kryesori. E dim që i ka pasimit të shkurta, po i ka tepër precize. Ndoshta në thellësi nuk gjuan shpesh topa, po ditë shënoj. E kemi pa para dy ndeshjeve një super gol që shënoj. E ato ndoshta i ka edhe specialitet goditjet nga jashtë 16 metrëshi. Një lojtar që më të vërtet vrapon shumë, ka një vizion të qartë, ka kreativitet në lojë, e ndoshta kjo i ka mungu vetëm këti ekipi Leverkusen, edhe sigurisht se Alonso treneri i Bayer Leverkusen e ka po se ku qalon edhe me cilë lojtar mund ta zavendësoj, apo mund ta sjell një ekip që ajtë performoj mënyrën më të mirë, po edhe t'ja regulloj gjithë mesfushën, edhe ku ma mirë se një mesfushor ta gjej një mesfushor, një mesfushor e ledzan një mesfushor mas miri, këtë e ka bu mas miri me Gjakën që e ka sjell në ekip, edhe për e shohim një super performans Gjakës, po ashtu edhe të ekipit, po edhe të rezultateve. Dhe të tri komponenta që janë për neve shumë interesant, e sidomos e Gjakës që është shqiptar, që po na bën krenarë se të nërë, na ka bu qdo herë Gjaka, me shumë shok ti, po edhe kësa e radhe me ekipin e ti Leverkusen, po më ndoj që janë rrugën e duhur që të shpallën kampion, e ku më mirë të shpallën një shqiptar kampion, kjo e bën diqka dhe më madhështore.
edhe do të ishte bukur për karierën e Gjakës, rikthimin në Gjermani dhe me marë titullin e Bundesligës është gjë vërtet e vogël, e jashtëzakonshme. Do të flasim pak shkurt edhe për Ligën e Kampionëve, katër ndeshje kemi këtë mesjavë, Bayern Munich Lazio, Real Sociedad dhe Paris Saint-Germain, dihet që Paris Saint-Germain ka fituar ndeshjen e parë, po ashtu edhe Manchester City e kanë poshtë Kopenhagen, janë favorit për të kaluar tutje, por edhe Reali me Leipzigun. Fillimisht për ndeshjen Bayern Munich Lazio e në poshtë në Rom. Lazio pa të lashen në vikend me Milanin, ishte një ndeshje gjykuar shumë me sikur me qëllime jo të mira, si do që tjetë. Lazio dëshmoj ndeshje shumë të mirë me Bayernin në Olimpiko, por nuk besoj se mund të i bëjmë ball një Bayerni që është nështa në Evropë ekipi që ka shënuar mësë shumë t'i gola, me 67, nëse zgabojnë ligën e vetë plus ka shënuar shumë gola dhe në Champions, ka një Harry Kane, mendoj që do të kaloj Bayerni, por Lazio do të bëjt të lashe, do të kaloj Reali, kam përshtypjen leht me Leipzigun, City vetëm se janë kualifikuar dhe ndeshja vërtet me Sociedadit dhe PSG-s, të shojmë nëse do të kemi befasin të tetën. Po, ajo mund tjetë befasia. Muja, a shëndoj një befasi në Ligën e Kampionëve, apo do një ekip të vogël që mund të hynë në tetëshë? Në gjirën e por kemi po befasi bashkë për këtë që e përmendit ti, Lazio, Bayern München, që më të vërtet Bayern München ka qenë pretendent dhe favorit sigurisht, edhe vazhdon tjetë, po nuk e kemi besu që mund të fitoj Lazio ndër një Bayerni, po jo që fitoj, po ishte superiore ndaj ti. Një Bayern që asë një rast nuk e pas, po asë një goditjen port mrenda kvadratit golës. Në më thonë, këtë regën për e curin një të mirë të Bayernit edhe në Bundesligë, po ashtu edhe tek Liga Kampionve. Po loja këthimit, sigurisht se do tjetë shumë ndryshe edhe për Lazio, po sigurisht edhe për Bayernin, pas e dim që në Allianz Arena aty janë tifos të shumë që dëshirojnë të ashojnë atë Bayernin që më të vërtet e ka madhërsin e vetë edhe një Lazio që më të vërtet nuk është duke kalu në një formë shumë të mirë, po ajo befasia ndodhi, ndoshta dëshira shumë e madhe kundër Bayernit luhet, e nga njëherë kjo dhe ndihmon ekipit, e sigurisht se në ndeshjen e kthimit do të ashojmë një Bayern ndryshe, një Bayern që nuk do të mund t'i bëj ball Lazio, unë ashtu mendoj, edhe sigurisht se do të ashojmë një lojë të mirë, kurse ndeshja tjetër, Sociedad me Paris Saint-Germain, mendoj që Paris Saint-Germain prapë është favorit, të e po të cilësinë dhe gjithë këtë gjendje që ka, lojën, gjithë shka që pëndohë të ekipi ti në Francë, shë që aty janë dy favorite. Realin ashe si favorit për të kalu në fazën tjetër, pëndoshtë edhe për gjysën finale, pasaj finale? Real Madridi, me të vërtet është me Leipzigin kalu një ndeshje jo shumë të mirë dhe që ka të pëlqyshme, po luan në vendin e vetë edhe sigurisht se e njojmë Real Madridi që është Liga Kampionëve, ndoshta Liga e Real Madridi, duhet të quajmë, pasi e dim që është 14 herë shpollën kampionë edhe me të vërtet që këtë sukses që ka rritë Real Madridi nuk mundet me arritë, ndoshta edhe 20 vite të ashme asë njërë ekip, edhe pse futbol ndodhë gjithë shka është i pa parashikushëm, po gjithë mund me këtu statistika, me gjithë të të arritura që i ka bo, është me të vërtet e vështirë, unë e di që Reali prapë të mërkurën do të aketë një ndeshje me Leipzigin edhe sigurisht se aty do të fitoj. Kurse ndeshja tjetër që është ndërmjet Manchester City dhe Kopenhagen, sigurisht se City është favorit edhe do të shkoj tutje. Do të thotë, i kemi 4 ekipe që janë superiore, Real Madrid, Manchester City edhe kemi Bayern München edhe Paris Saint-Germain. Ishe ekipet e mdha favorite? Po sigurisht, në bazë kundërshtarve, në bazë lojës, në bazë gjithë shka, në kontingentit që i kanë, atëherë këto e në favorite që mundodh befasia, po që së ndodh befasia është, aja është diçka jashtë zakonshme. Nga dalë kemi orë dhe të fundi emisionit të Arber dhe Muhammed, unë ju falendroj shumë, ishte me të vërtet knajsi, mi ju posat Muzafir dhe me bisedu në emisionin Terrenet Sportive në DTV. Edhe për neve ishte kërësi, për mu personale shumë, falimderit të ty për ftesën, të shkof në borë, detyra e re, apo puna e re, mund të theme dhe se ti këtë qenë këtë i punësun, po si moderator, të shkof në borë, gjithat mirat, falimderit televizionit. Falimderit shumë, Arber. Lutem, falimderit. Êshtë në si edhe për mu shumë me posë në safir tjilë që nuk harëzohet as pak mu abeti. Kështu kemi arë pra të dashur shikues në fund të emisionit në për Terrenet Sportive për ditën e sotme, ju falenderoj për vëmendje dhe do të jemi sërish bashkë të hanën e ardhshme.